Ha? E bash ne këshin dritare, Vanesa. Po. Ta pas ka arru me vesh të isha. Ta fat pak i vesh të isha. Këtë dalë bizome. Ha, skalzove që përbojmë bisha ma partë, kësha vesh dhe une. S'po di qëfar figura janë, vëtës këshin. Luani, Luani është. A Luaj jo, na? Luaj. Luaj, tigër, jo, pas ka tigër, pas ka Luan, po, po, qëto me vija jo në tigrat. Ok, këtë një pas ka tërli, tërli. Tigra, geparda, etjere, etjere. Mirë, këtu s'kemi ardhë për, për figurat në teshat e Shqipës, po për storin e radhës, për lampat. Sot kemi ardhë për storin e radhës, bëhet fjallë për punimin e lampave, punim dore. Është Besnik Leka, një djalosh i cili tash e disa muaj po bën punimin e lampave, një pun mjaft e veçantë, gjithsesi që duhet me qenë pak kreativ dhe shumë kreativ për me realizu lampat e tila. Po, shkojmë e shojmë procedurën se se a i punon edhe me qëfar materiale i realizon këto lampa. Ajde, shojmë. Ajo jep formë, shije e stil ambientit ku jetoni. Krejt këtë mund të ndërroni me një lampë të vogël dekorative. Edhe më e veçan duket kur punohet me dorë. Është Besniku, a i cili po kryon abazhur nga druri. Me këta tre drujnë të gjatë e penjë, po realizon një model lambe. Kjo atelje me pak metra katror është burim i imaginatës për të. Materialet ricikluara janë të preferuara, por kreativiteti i ti e shëndron se cilin dru në artë. Studio se punëtori, mund të cilin e shfrytëzoj për me marru lampa, më thonë edhe aty këtu në i raft libra o di shka interesant, më thonë që më linë në ide. Rëndësi ka vjetërsia e drurit, përderisa ka të atil edhe më shumë se 100 vjet të vjetër. Përgjësia në gjitha pundore që i bëj, më thonë paka shumë e mjetët që punonim pa këtu, më thonë mjetët dvogla që shërbejnë, më thonë, për mi në kryu këto lampa. Mundona shumë që me përdor material të riciklushëm, më thonë që mi këthy, më thonë nartë, sanë që për shambull, ndoshtaj një kohë i kom largu ose kom desht me gjujtë pashtë ashtu një famyre, i mundu mi rikëthy ato, po një kësështë edhe shërbejnë edhe materialit i qka që nuk me i me zavensu, dhe më thonë vetë për mes materialit të riciklume, dhe më thonë cilat edhe i blej, dhe më për krijim në lampa, po më në bo një farë kombinimi mes asaj tradicionales dhe modernës, më thonë me gjanat riciklushme, po edhe me diçka që është, më thonë, në treg tash. Ka drujnë, më thonë, që jënë bung, ah, më thonë, është arë, lejtis, një kësërst edhe me bambu, dhe më thonë, punaj që është diçka pak më interesant, është pak më unike. Rëndësia një kësërst është e vjetërsia drunit, dhe më thonë, më pëlqene punu me dru pak më vjetër, që ka lloj drunit për shkakut që është deri në 120 vjet i vjetër. Gërshetimi mes modernës e klasikës janë kryesisht dizajnet që ai prodhon. I kushtoj rëndësi, më thon dizajnit llampave, më thon mundona pak edhe më ofru diçka që është e re, një farë mënyrë se tash më vartet për shijes njerëzit, më thon ose për orendive që ka në shpe, ose thjesht që është do një apërshtat në gjyrat, ose formën e lampës, e i marë, në tonë, drujtin gjyrose, ka nevojë edhe për një gdhendje që më bë pak më të lëmushëm, se droni shpesh nga njerë vjen shumë i vrashtë, dhe nuk është ta më ashtu për lampë, po ka edhe prej këtyre drunve që më pak për shumë të vjetër që nuk preferoj shumë e modifikun të ase është vetë, dhe më vjetërsia drunët dhe forma drunët është e veçantë një farë mënyrë. Këto abazhuri gjeni të ekspozuara në rrjetin social Facebook me emrin Kopaqi. Të shumë pra lampat shumë të bukura që mundin mi gjetë pra në Facebook, apo? Në Facebook janë me emrin Kopaqi, jo Kopaqi. Kopaqi me emrin Kopaqi, mirë po mundën edhe Besnik Leka, mund me kontaktu direkt privatisht me të, po që këto lampa janë të ekspozuara tek Kopaqi në rrjetin social Facebook. Që e gjejmë njëherë, që e Kopaqi lampë. Se në vina lampë, se gjysh hekim gjithmonë për lampa të veçanta, është mirë mi pas këtu
Atë ndimoj unë. E qitë tani besnik Lika. Okej, okay, besniku në këtë qitë. Është Kopaqi, që shkruhet Kopaqi? Kë o Kopaqi. A, që kë besnik Lika? Që kë është besniku? Që kë e gjitë? Që kë besniku? Super. Më ndej e gjinë edhe Kopaqi. E, mirja gjemë edhe lampat Kopaqit. E, që Kopaqi me që, ta mën shqip ko ka, se problemi është që Kopaqi se dina është co po co hë i, a ta mën Kopaqi me që, të furt, pra. Të furt, që që kishit, jo, që që kishit, jo që të qenit. Që që. Po. A e cila është nësë një dalojnë që janë. Po e në përgjësi, dialekti jonë në Kosovë nuk i dalojnë gati heq. E, ata që i dalojnë shumë për shumë si në shqiptarë që jetojnë në Malëzi, ata thojnë që qëja me qënë kanë ma shumë dalim, ma shumë dalim se pëja me bënë. Jo, ma pak dalim se pëja me bënë, a ma shumë dalim, e kom përzi. Pë bë, dhe këto janë shumë ofër, e kipa, po i dalim shumë letë, pë edhe bë, pë bë, pë bë, pëshe sa ofër janë. Po na i dalim shumë letë, qënë edhe qënë, jo. E ta shërkua për sportin si s'ka, pë paska, po. Sportin, jo sportin, po sportin.